Rritet numri i kërkesave për legalizimin e objekteve të ndërtuara para vitit 1991. Deri tani pranë kadastrës në Korçë kanë kryer 1400 aplikime, 550 prej të cilave për qytetin e Korçës, 408 për bashkin Maliç, 385 për ato të Devollit, 36 për Kolonjën dhe 8 aplikime për bashkin Pustec. Sipas drejtores së kadastrës në Korçë Besa Spaho, kjo është një ndërçështje më e rëndësishme që ka në shqyrtim, sipas vendimit për përcaktimin e rregullave të hollësishme për miratimin e dokumentit të pronsis, objekt trajtimi janë ato objekte që nuk kanë një titull pronsie dhe oboret në përdorim. Trual funksionali objektit pa titull pronsie është si përfaqa e tokës në ndërtes dhe për e saj, që posedohet efektivisht nga subjekti ndërsa me posedim efektiv të tokës, kuptohet zotërimi nga subjekti përfitues i si përfaqa së trualit funksional ose oborit në përdorim bazuar në rethimin dhe kufit faktik në teren. Procedura e miratimit të dokumentit të pronsis për pasurit objekt të vendimi. Filon me një kërkes të subjektit që i bashkëlidet këti vendimi dhe është pjesë për bërse e ti i kryesisht nga Agencia Shtetërore e Kadastrës gjatë procesit të regjistrimit filestar apo për mirësimit dhe përditsimit të zonës kadastrale me kërkes të institucionit shtetëror në rastet e shpronsimit për interes publik për objektin pa titull dhe trualin funksional ose për obori në përdorim, subjekti posedues ka të drejtë të përfitoj dokumentin e pronsis si pas këti vendimi në funksion të procedurës është pronsimit. Kur procedura nisë me kërkes subjektit, a i duhet a paracis aplikimin online në përmjet platformës unike e qeveritare i Elbenia dhe të shlujë tarifën e shërbimit për procedurën administrative në rast të tenisje së procedurës administrative, kur subjekti nuk ka aplikuar më para i duhet të paraqes kërkesën në rrugë elektronike gjatë procedurës e evidentimit në teren. Tarifa e shërbimit për procedurën administrative të miratimit të dokumentit të pronsis është dit mi lek dhe shlujet në momentin e paracitje së kërkesës për kalimin e pronsis dhe është e pakthyeshme edhe në rast rëzimit të kërkesës nga agjensia shtetërore e kadastrës.